إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Falënderimi i takon Allahut Azza wa Jall, atë falënderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, shumica e ibadeteve të cilat ne i bëjmë si musliman në jetën tonë të përditshme e kanë kohën e tyre të caktuar. Dhe ne, elhamdulillah, e falim namazin i cili e ka një kohë të caktuar, e falim gjuman e cila e ka kohën e caktuar, e agjerim Ramazanin i cili është në një kohë të caktuar, e japim zekatin, shkëm në haqë, bajm ibadete të cilat e kanë kohën e tyre. Mirë po, një ibadet i madhë, një ibadet i rëndësishëm, një ibadet shumë serioz, një ibadet i nevojshëm për çdo besimtar dhe besimtare i cili nuk ka kohë të caktuar, i cili nuk është në drek dhe nuk është në ikindi, i cili nuk është në Ramazan apo nuk është në Mekke në Qabe, i cili duhet jetë i vazhdueshëm, duhet jetë i pandashëm për besimtarin. Një ibadet i madh të cilit Islami, feja e Allahut Azza wa Jall i kushtoj shumë rëndësi. Dhe ky është ibadeti i moralit mirë, ibadeti i sjelljes mirë, ibadeti i ahlakut, ibadeti i terbijes, petk me cilin duhet vishet besimtari në çdo kohë, në çdo moment, në çdo çast, në çdo rast, besimtari duhet jetë i edukuar, duhet jetë i moralshëm, duhet pajiset me këtë cilësi e cila i takon se cilit besimtar, se cilit prej nesh dhe jo rastisht. Allahu Azza wa Jall e lavdëroj Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, i cili ishte njeriu më i mirë, i cili kishte të mira shumë. Mirë po Allahu Azza wa Jall e lavdëroj me një gjë e cila shumë e rëndësishme, pa u humbë rëndësinë gjërave tjera. Allahu e lavdëroj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në Kur'an. Mirë po, nuk e lavdëroj që falet shumë. Edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ajteshin këmbët duke u falë. Nuk e lavdëroj që agjeron shumë, edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithë jetën e tij jashtë obligimit agjerimit agjeroi të hanë edhe të enjte. Nuk e lavdëroj që jep sadaka shumë e kështu me radhë, me gjithë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është më i miri i njerëzimit nga gjitha anët. Allahu e lavdërin Kur'an dhe tha: "Wa innaka la'ala khuluqin adhim." Vërtet ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam je në një shkallë të lartë të moralit.
Subhanallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në atë nivelin më të lartë, në kulmin e edukatës, në kulmin e moralit, dhe ishte shembull për neve, erdh edhe për neve që të na mëson atë. Andaj edhe tha, në mesin atyre gjërave kryesore që erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë ummet që të na mëson neve, tha innama bu'ithtu li utammima salih al-akhlaq. Jam dërguar si pejgamber, ka marrë te ju një prej gjërave kryesore që t'ja përmirësoj moralin, që t'u ashtoj edukatën, që t'u ashtoj terbien. Ka marrë unë me një qëllim të lartë që ju t'jeni si musliman, dalloheni mat edukuarit në mesin e njerëzve. Dhe ky ibadet është prej ibadeteve që nëse njeriu e ban në jetën e tij të përditshme, bëhet prej njerëzve dashur të Allahu Azza wa Jall. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e habbu nasi ila Allah, njerëz më dashur të Allahu, e hasinukum akhlaqa, ata të cilët e kanë moralin më të mirë. Ai i cili është i pajisur me moral të lartë, atë e don Allahu. Atë e don Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Bile në ditën e gjykimit, ai njeri do të ulet afër Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, cili prej neve nuk e dëshiron një gjë të tillë. Në ditën e gjykimit ti jesh afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A e dëshirojmë? Se cili prej neve e dëshiron? A dikush do të jetë më afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në ditën e gjykimit? Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, inna min aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah. Prej njerëzve që do t'jenë ma afër në mejlisin tim në ditën e gjykimit, e hasinakum akhlaqa, ata të cilët e kanë moralin më të lartë. Dhe njeriu me moral të lartë ka mundësi që t'i arrinë edhe ata që kanë ibadete shumë, edhe nëse ky nuk ka shumë ibadete. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu me moral të lartë i arrin derajet e saim il qaim, e arrin shkallën e atij njeriu i cili fal namaz natë shumë dhe i cili agjeron nafile shumë. Dikush agjeron nafile shumë, elhamdulillah. Dikush fal namaz natë shumë, elhamdulillah. Dhe ndoshta ti nuk ki mundësi me i bo gjitha këta ibadete, e arrin shkallën atij të Allahu me moralin e lartë. Dhe gjithashtu në ditën e gjykimit, në momentin që do të vendohen gjërat në peshore, në atë ditë që gjithë njerëz do të dalin para Allahut dhe do të japin llogari, në atë ditë që zemrat do të trishtohen, në atë ditë që njerëz do të friksohen, në atë ditë që do të vendoset peshorja e drejtë, në atë ditë që secili pret nga cila anë do të rëndon peshorja, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjëja më e rëndë që do të peshon në ditën e gjykimit, në peshorën e ahiretit, është morali i mirë. Pra morali i mirë, edukata e mirë, terbia jonë, është një prej shkaqeve që ka mundësi neve të na çon në xhenetin Allah. E kundër të eksaj, ka mundësi që neve të na çon në xhehenemin Allah. Ka mundësi njeriu të përfundon xhehenem, vetëm pse s'ka edukat mirë, vetëm pse s'ka terbiet mirë. I than pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasul Allah, është një grua e cila falet shumë, përveç namazit farz, falet edhe na file. Agjeron shumë, përveç agjerimit farz, agjeron edhe na file. Jep sadaka për hirtë Allah, mirë po, këshit e saj, fqinjët e saj, nuk janë rahat për gjuhës saj. Merët me gibet, merët me shpifje, me përgojime, me bartet fjalve, me thashethemet kota, për gjuhës saj, fqinjët nuk janë rahat. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hije fin nar, ajo është në zjarë të gjehenemit. Subhanallah, falet, agjeron, jep sadaka, mungesa e moralit mirë është një rrezik i madh për neve në dunjë dhe në ahiret. Dhe pajisja me moral të mirë është një gjë e madhe dhe e rëndësishme, me shpërblim të madh për neve
dunja dhe në ahiret. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pyet, ja Rasulullah, cila është ajo gjë që më shumë ti njerëz do t'i çon në xhennet? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më shumë ti që njerëz do të hinë në xhennet është shkaku i dy gjërave: takwallahi wa husnul khuluq. Takwallahu dhe morali i mirë. Më shumë ti njerëz do të hinë në xhennet me këto dy gjëra, po edhe në xhennet njerëz do të dallohen, saqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ne i përshkruajti shkallët e xhenetit dhe tha, xheneti ka 100 shkallë. E në një hadith tjetër tha, ene zaimun bi bejtin fil gjenne, unë ja garantoj e përgëzoj me një shtëpi në gjennet ate i cili e len polemikën edhe kur është në të drejt. E pastaj tha, u ene zaimun bi bejtin fi wasatil gjenne, dhe e përgëzoj e garantoj me një shtëpi në mes të gjennetit ate i cili e len gënjeshtrën, wa in kana mazihan, edhe kur ban hajgare nuk gënjen asnjëherë. Wa ana zaimun, dhe unë e garantoj me një shtëpi mas larti në xhennet. Mas larti, një shtëpi në xhennet e ka ai i cili e ka moralin e mirë. Subhanallah, me moral të mirë na fitojmë dunja, me moral të mirë ne fitojmë në ahiret. Mirë po shtrohet pyetja, a është morali jon, a është edukata jon, a është tërbia jon, ashtu si na mëson Allahu, ashtu si na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç kanë qenë pajisur me moral të lartë muslimant e parë, me moralin e tyre muslimant e hershëm e kanë shpërnda islamin në për shumë vendet botës. Me mira njerëz kanë hinë në islam, shtetet të mdhaja, popuj të shumët kanë hinë islam me moralin e muslimanve. Kush e qëj islamin në Indonezi, kush e qëj islamin në Malajzi, kush e qëj islamin në Kin, kush e soli islamin në vendet tona para Osmanlive, islamin e sjellën në gjitha ato vende musliman tregtar me moral të lartë, tregtar mirë, po tregtar siç thot Kur'ani edhe Sunneti, tregtar të edukuar me edukatën e fes Allahut Azza wa Jall, tregtar të cilët ju tregoni njerëzve spari mangësitë e mallit para se tua tregojnë të mirat e mallit. Dhe ne e shesim këte mirë, po e ka këtë edhe këtë mangësi. Subhanallah, ne i tregon mangësit, ndërsa ti don shitje në mali tanë, po, se unë i takoj një feje e cila në edukon kështu. Cila është kjo feje? Kjo është feje Allah të zëvëgjel islami, hini njerët në islam për gjdo dit nga morali i muslimanve. Dhe një prej tyre, rasti i imamit të madhë, djetarit të umetit, Imam Ebu Hanife Rahimullah, i cili një dit prej ditve dolin trek që të blenë diçka dhe pa një grua të moshuar, një plak e cila shiste dhe i tha asaj, sa kushton ky mall i yti? Tha, kjo kushton 100 dirhem. Tha Ebu Hanifja, pak është, ky mall nuk i meriton 100 dirhem, unë jam trektar vet, ky mall kushton ma shumë. Po tha, letjet 200, tha pak është. Letjet 300, jo, tha pak është. Sa kushton si pasteje? Tha, unë mendoj që ky mali që ti e shed kushton 400 dirhem. Tha, po e blin dikush kaq shtrejt? Tha, po unë e blej se kaq i meriton. E blej ti malin duke ja rrit çmimin. Subhanallah, a nuk është ky moral që njerët i afron në islam? A nuk është kjo sjellje që njerëzve u adashuron islamin? Mirë po, sa jemi ne prej atyre që kur na shohin tjerët lakmojnë, dbahen si na. Ne si popull që ne për çdo ditë kemi punë me një popull të një kombi tjetër dhe të një feje tjetër, dhe ata nuk janë musliman, mirë po duke na pa neve lakmojnë që të hinë në islam. A ka ndodhë që ata ta pranojnë islamin
se me neve janë në shkollë, me neve janë në fakultet, me neve janë në punë, me neve janë në biznes, me neve janë në tregti, dhe duke na pa neve në atë nivel, në atë shkallë të lartë të moralit, tua dashurojmë edhe atyre islamin, sa Maqedon e kam pranu islamin prej neve. Subhanallah. Të parët tonë kanë qenë ata të cilët kanë përcjellë mesazh me vepër, pa fjalë. Ne sot përcjellim mesazhe të mëdha me fjalë, mirë po ndoshta na mungojnë veprat. Edukata jon, tërbia jon, sjellja jon duhet të jetë ajo e cila i afron dhe u dashuron njerëzve islamit. Në disa raste edhe në mesin e muslimanëve, fatkeqësi e madhe është nëse ne bëhemi prej atyre që dikush duke na pa neve largohet nga islami. Duke na pa neve largohet nga xhamia. Duke na pa neve largohet nga ibadeti dhe thot po, unë isha fal, po sa janë ata që falen edhe bajnë vepra që nuk ju takojnë. Edhe pse kjo nuk është arsye për ta, megjithatë fatkeqësi është nëse ne bëhemi shkak që t'i largojmë tjerët prej islami. Andaj besimtari duhet ta ketë edukatën e lartë, spari ndë Allahut Azza wa Jall. Nëse nuk kemi edukat ndë Allahut, e kotë është edukata ndë njerëzve. Nëse nuk jemi të sjellshëm ndë fjalëve të Allahut, çfarë edukate? Ta besojmë Allahun, ta duham Allahun, ti nështrohemi Allahut. Çfarë edukate mund të ketë ai njeri i cili çdo ditë thirret 5 herë në ditë nga Allahu dhe ai 5 herë në ditë i thot jo Allahut? Çfarë edukate mund të ketë ai? Edukata më e lartë fillon edukata ndaj Allahut. E pastaj ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pastaj ndaj prindve, e pastaj ndaj fëmijëve, e pastaj ndaj tjerëve, deri në atë shkallën e fundit, nëse mund t'i themi, me e largu një pengesë nga rruga. Po në disa raste edhe kjo na mungon. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përshkruajti degët, shkallët e imanit dhe e fundit e tyre tha: "Wa imatatul adha anit tariq." Dhe me e largu një pengesë prej rruge. Edukatë e cila ndoshta duket e vogël, po i takon besimtarit, me e largu një pengesë prej rruge. Fatkeqësi është turp nëse i shën njerëz musliman pin cigare dhe e gjun rrug, han diçka dhe e gjun rrug, është në vetur duke pi diçka dhe e gjun, vetëm kur vjen shisha mbrapa, nuk i ka hije, është e turpshme, nuk i takon kjo sjellje besimtarit. Besimtari, muslimani i mirë, duhet ketë moral të lartë, si kemi mundësi që ne ta ngritim moralin, ta përmirsojmë sjelljen, ta shtojmë terbijen. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem na mësoi që ne ta bëjmë një dua, e cila është dua e madhe, të cilën ne ndoshta nuk e kemi bo asnjëherë. Ne lutemi, se cili prej neve lutet dhe lut Allahun, mirë po se cili e lut Allahun me atë që ka nevoj, për atë gjë e cila është e rëndësishme për te. Dhe dikush e lut Allahun t'ja shton pasurin, dikush e lut Allahun t'ja shëron një antar të familjes, dikush e lut Allahun t'ja zgjedh një problem, dikush e lut Allahun t'ja plotson një dëshirë. A ka dikush prej neve i cili spaku njëherë në jetën e ti e ka lut Allahun që Allahu t'ja përmirson moralin e ti? A ka dikush? Pejgamberi sallallahu alejhi sellem, të cilin e lavdroi Allahu Azza wa Jall, dhe zbriti ajet dhe tha: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ti je në një shkallë të lartë të moralit, njeriu më i edukuar, edukatori më i mirë. Pejgamberi sallallahu alejhi sellem, me gjithë këtë moral të lartë, bante dua duke thënë: "Allahumma kama hasante khalqi hasin khuluqi." Subhanallah. O Zot, siç ma ke bot të mirë dhe të bukur dhe të pastër pamjen time, ma zbukuro sjelljen time. Subhanallah. Bane këtë dua në jetën tonë, se cili le ta ban, nga se cili prej neve ka mangësi edhe dobësi, se cili prej neve ka nevoj për përmirësim dhe ndryshim të sjelljes ti. O Zot,
siç ma ke zbukuru pamjen time, ma zbukura edhe sjelljen time, kjo është një prej duave të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, si ta përmirësojmë moralin, të bëjmë dua për hir të Allahut azza wa xal. Dy, të mundohemi të ndryshem vetveten dhe të ndryshem sjelljen në mesin e familjes. Askush mos të arsyetohet se vallai unë kështu jam, unë kështu e kam tipin, dhe disa për njerëzve arsyetojnë dikan duke thonë mos ja zem për të madhe se ky qashtu është. Në fejnë Allahut nuk ka qashtu është. Se cili prej njerëzve ka mundësi që të banë ndryshim, se cili prej njerëzve ka mundësi që të banë përmirësim. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innamal ilmu bit-taallum, dituria arrihet duke u mundu që të arrim dituri. Wa innamal hilmu bit-tahallum, dhe budësia, maturia, sjellja e mirë arrihet duke u mundu që të arrim atë. Pra të mundohemi ta përmirësojmë sjelljen tonë. Tre, të shoqërohemi me njerëz të mirë, të shoqërohemi me ata që na imponojnë dhe na obligojnë që të sillemi mirë. Nëse shoqërosh me të këqit, do e marrësh sjelljen e tyre. Nëse shoqërosh me të mirët, do e marrësh sjelljen e tyre. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Se cili prej juve le të shikon me kandrin. Nëse rrin me ata të cilët merren me harame, edhe ti do të bish në to. Nëse mirësh me ata të cilët shahen për çdo ditë, ishe disa raste, disa prej njerëzve musliman popullit ton, dhe në çdo takim i ashajn nanën njëri tjetrit, në çdo takim i ashajn familje njëri tjetrit, dhe këte e kanë sikur përshëndetje. Kur përshëndetet me filanin ky, i ashajn nanën, subhanallah. Dhe nëse i ashajn ekipin që ky është tifoz ose simpatizu si ati ekipi, nervozohet. Me bëm i ashajn një gjatë tjetër, hidhrohet. I ashajn nanën sikur hajgare. Nana për te është gjëja ma e ullët dhe gjëja ma e pavlerë që ky nuk interesohet fare dhe i duket krejt normale. Mi ashajt dikush nanën, besimtari duhet bandë ndryshim. Mos ta toleron askand që të përshëndetet në atë njërë, qoft edhe për hajgare. Nana është prej njerëzve më dashur dhe më të rëndësishëm dhe më me vlerë në jetën e besimtarit. Si tolerohet një gjë e tillë? Shoqëria e mirë, të shoqërohemi me njerëz, tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, më i miri i njerëzve është ai i cili kur e sheh ta kujton Allahun. Elhamdulillah, në mesin ton ka musliman të mirë. Kur ulesh me ta, smundesh me dhez një cigare, vjen rand prej ti. Smundesh mu shajt, se vjen rand prej ti. Smundesh me bo gibet, se ngushtosh prej ati. Shoqëroh me ata njerëz që ngushtohesh me bo gjunahe, mos u shoqëro me ata që lirohesh për harame, ndë Allahu azza wa xal, nga se fatkeqësia është e madhe, na lutim Allahun azza wa xal, ashtu siç na i ka zbukuru pamjet tona, të na zbukuron sjelljet tona. Lutim Allahun azza wa xal, muslimant kudo që janë, Allahu t'i ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson. Lutim Allahun azza wa xal, gjunahet tona të na i fal dhe të na i pastron. Gabimet tona Allahu të na i përmirëson. Lutim Allahun azza wa xal, nga dënimi i xhehenemit të na shpëton, në xhennetul firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhan سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.